Mirëdita, përshëndetje Ministrisë së Bashku, vim në transmetimin e drejtë për drejtë këtu në Report Televizion, do të jemi së bashku në këtë hapësirë informative në orën në vim, ndajmë së pari zhvillimet kryesore deri më tani. Për shkak të përgjegjësimit të modit të portit në Vlorës dhe të Durrësit është pezulluar lundrimi i mjeteve të vogla të peshkimit, ndërkohë tregeti i linjës Bari-Durrës ka mbritur me vonesë dhe është dashur të zhvendosë lundrimin nga Brindisi në drejtim të Durrësit. Shqipëria kujton sot 14 vjetorin e ndërsimit në organizatën e traktatit Atlantikut të Veriut pra në NATO pas përfundimit të ratifikimit të protokollit të ndërsimit nga gjitha vendet aleate. Përmes një reagimi, presidenti Bega i thot se jemi krenar për kontributin e dhënë në këto vite. Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Vau të Dejës, Klementina Drini, ka reaguar pas sulmeve që Sali Berisha i bëri një ditë më parë, teksa prezentoi para demokratëve ze filën në një reagim në Facebook. Drini, teksa i quan Berishën një non grata, shkruan se nuk do të rrihet nga gara pavarësisht presioneve që po i ushtrohen. Kompania ajrore fluturimeve Wizz Air ka shtyrë udhëtimet dhe ka lënë pasagjerët në aeroportin e Rinasit duke pritur me orë të tëra. Tre fluturime janë anulluar ditën e sotme, një drejt Milanos, një tjetër drejt Romës dhe një drejt Londrës. Në atë që disa kritikë thonë se tingëllon më shumë si një shaka një prillit sesa si realitet, Rusia merr presidencën e radhës së Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Kjo ndodh ndërsa lufta në Ukrainë ka hyrë në muajin e 14 dhe kur është lëshuar një urdhër arresti për Vladimir Putin nga gjykata penale ndërkombëtare. Avni Murseni është një qytetar i zakonshëm